E përditshme amerikane The New York Times në numrin e publikuar sot i bën një portret kryeministrit të Kosovës Hashim Thaçi, si një ish luftëtar dhe komandant i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, që aspiron trashëgiminë e një burri shteti. Gazeta shkruan se Thaçi sot konsiderohet nga Brukseli dhe Washingtoni një Gary Adams i Ballkanit, që po e çon vendin drejt Evropës dhe emri i tij po përmendet si një kandidat për çmimin Nobel për paqe, edhe pse ka pak gjasa që ai ta fitoi vërtet këtë çmim. Kam luftuar në anën e drejtë të historisë për çlirimin e popullit tim, nga Tirania kundër një armiku të pamëshirshëm që bënte përpjekje për kryerjen e një gjenocidi masiv, citohet të ketë thënë Thaçi për të përditshmen newyorkeze. Gazeta më tej shkruan se kur Thaçi drejtoi luftën e përgjakshme guerrile nga malet e vendit të tij të varfër, ai ishte aq i aftë shmangej kapjes nga armiku, sa bashkë luftëtarët filluan të thërrisnin gjarpër. Më tej gazeta sjell deklaratat e njerëzve nga Serbia ku thuhet se shumica e shfaqin urrejtje ndaj tij, duke e konsideruar si një kriminal të paakuzuar për krime lufte. Gazeta përmend edhe raportin e Këshillit e Evropës ku kryeministri i Kosovës akuzohet për udhëheqje të grupit që tregtonte armë, heroin dhe organe të njerëzve gjatë kohës së luftës. Por në shkrim nënvizohet se akuzat që janë bërë nga Dick Marty janë hedhur poshtë me neveri nga kryeministri Thaçi dhe qeveria e tij. Diçka e tillë kur nuk ka ndodhur dhe nuk kemi asgjë për të fshehur, ka deklaruar Thaçi, i cili nënvizon se i beson të vërtetës dhe drejtësisë. Gazeta në këtë portret të gjatë shkruan edhe për prejardhjen e tij nga Drenica dhe familjen, shumë antarëshe me traditë luftarake kundër regjimeve shtypse në Kosovë.